لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله نفلندرايم وvetëm për ti ndihm falje udhëzim kërkojm përshëndetjet duat salavat gjithherë ja dërgojm të dashurit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam familjes së tij shokëve të tij si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasur dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtarë të ndëruar, pasi që jena në muajnë e bekuar të Ramazanit, e lusim Allahun fuqiplot që ata të cilët në mungojnë në këtë muaj, Allahu t'i më shiron. Ata të cilët janë të sëmur, Allah Zawajel t'i shëron dhe t'i fërcon. Ata të cilët janë të pa udhëzuar në këtë muaj duke mos agjeru, dhe duke mos u shëqru me besimtarët në përgjami, inshallah Allah Zawajel i udhëzon. E ata të cilët janë të udhëzuar, inshallah Allah Zawajel i forcon. Se të gjithë kemi nevoj që Allah Zawajel me na forcua në rrug të drejt. Fjala e Kur'anit, apo ajeti i Kur'anit që e lexojmë në çdo rekat, ihdina siratal mustaqim, o Zot na udhëzon në rrug të drejt, djetarët kanë thonë edhe ata të cilët janë të uzuar, kjo donë të thotë o Zotë me na forcue dhe me na ishtue udhëzimin. Vërtet gjemati ndëruar e ndi veten i ndershëm kur jam në këtë vend, Allahu i ndëroft dhe Allahu i ju shpërbleft për nderin dhe respektin që u abani hoxhallarve. Pasi që muaj Ramazan është muaj devotshmërisë, dhe na herave tjera kur ishim në këtë vend posaçërisht në Ramazan, kemi folë për devotshmërinë. Inshallah edhe kjo temë është pjesë e atyre temave që inshallah do të flasmi shembuj dhe do ta përfundojmë këtë temë nga ata të cilët janë të devotshëm. Elusim Allahun që Allahu të na bën të devotshëm. Elusim Allahun azza wa xal që kur ti ndëgjojmë, ti lexojmë këto tregime vërtet gjallërohën zemrat tona, friksohën zemrat tona prej Allahut Azza wa Xhel dhe gjithherë jemi të devotshëm. Po fillojmë inshallah prej hakut apo të drejtës të punës. Ashtu qish e ku morë edhe në për libra, ashtu qish e kanë shkrujt edhe dietarët, hoxhallarët e ndershëm të njohër. Thot Ghanam ibn Hafs, babai im, thot, ka qenë një gjikatës, ka punu duke gjiku në mesin e njerëzve. Dhe u sëmur 15 ditë, nuk shkoj në punë, si kur të na thojnë morë pushim mjekësor. Pase që ja prunë rogën në shtëpi, më tha mua, meri këto 100 dërhem, për para kanë pas rogën me dërhem. Meri këto 100 dërhem dhe shkot e punuisi ati ku une kam punue dhe ja këthen prap dhe i thue këto janë për 15 dit të cilat nuk kam punue, nuk kam gjikue në mesin e njerëzve dhe nuk du t'i marë. Hoxha i cili e ka shujt këtë liber dhe ka të regu këtë shembol, thot sa e qudiqme subhanallah, sot sa njeri punan, ndoshta edhe me mashtrim shkon edhe merë pushim mjekësor, bile mos folë të parët të gjise me pagës me këthi prap, po shkon edhe i mashtron njerëzit që ndoshta hiq në konshqë së murë, me morë pushim, me nejtë me pushue edhe mi morë parët pa u lodhë, ndërsa shikonit parët tonë që shkan qenë të devotshëm edhe në punë, edhe pse ndoshta ka pas arsye, mirë për të ditët të cilët nuk kam gjikue, s'kam punue në mesin e njerëzve, thot nuk duhe mi morë kthej prap në arkën e shtetit, Allahu,
na mësof pra që t'jemi prej atinve që kështu vërtet nuk e hajna atë që Allah Zëvëgjel e ka përcaktu për neve, ne i ka dhuru vetëm se ata e cila është e këndshme, e cila është e lejume dhe është e bereqetshme për shpirtin ton, për trupin ton edhe për familjen ton. Vërtet, kur njerëzit të punojnë në punat e tyre me kësi devotshmërie, ka me pas bereqet edhe në punë, ka me pas bereqet edhe në familje, ka me pas edhe bereqet në çdo sen. Mirë po, kur njerëzit mundohen me mashtruen njani tjetërin, ka me hub bereqetin masporen vetën ton, ka me hub bereqetin familjen ton, ka me hub bereqetin shoqërien ton. Pse? Tash njerëzit i ndëgjojmë sa ankohen shumë. Në atë aspektin, edhe në këtë aspekt që po flas me pikën e parë në çështjen e punës, që asnjëri nuk është i kënaqur gati me njërin e tjetrin. Pse? Me njëri tjetrin. Pse? Mashtrimen mes veti, manipulime mes veti, dhe Allah Zotxhel nuk qen rahati dhe nuk qen mirësi në mesin e familjeve tona, shoqërive tona, përderisa na e mashtrojnë dhe e rrejnë njëri tjetrin apo e hajmë hakin e të tjerëve me pa të drejtë, Allahu na përmirësoft të gjithëve. Shembull tjetër, po flasmi prapë te çështja e ushqimit halal, haram apo të ajo e cila është e dyshimt. Thot Aisha, Allah qoftë e kënaqur me ta, thot Ebu Bekri, baba im e ka pas një punëtor, e ka pas një shërptor që ja ka kryer disa punë, ka punuar. Një ditë thot i ka dhënë diçka me hangër. Babës tim Ebu Bekrit, Allah qoftë i kënaqur me ta, edhe të gjithë e dim se kush ishte Ebu Bekri. Pasi që e hangër atë ushqim, thët i të regoj dhe i tha, e din se si e kam fitu këtë ushqim? Jo, tha, nuk e di. Thët në kohën e injerancës, gjahiljetit, kur kam qenë pabesimtar, thët ju kum qitë fal njerëzve, edhe nuk kam ditë. Dhe këto pare i kam prej atëherit që e kum ble këtë ushqim. Atëhere, qka ban Ebu Bekri? Allah e ndëroft e fut gishtin e ti në fit edhe vjellë, edhe e nxjerr atë të cilën e ka hangër. Edhe thot u Allah, atë që mujta me nxjerr, e nxjerrë. Ajo që më kam bejt në damor, o çështja jote që ti mua kemë mbo, llogari. Edhe pse në këtë rast, Ebu Bekri, Allah qofti kënaqër me ta, nuk ishte mokat, nuk ishte gjuna, se nuk e di ka ajë se ka e ka mora i fitim, atë fitim, apo ka e ka mora të shim. Me gjithat, kur i tregoj se qysh e ka fitue, devoshmëria e Ebu Bekrit nuk dashti që aju shim me qëndruen barkun e ti. Kështu pro janë njerëzit e devotshëm. Pro edhe e cila është pak e dishimt, largohen prej saj. Dhe kjo prej fesë Allah të Zogjel, që ishtot edhe Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, largohen nga e cila është e dishimt. Pro gjithëherë merra ata e cila është e vërtet, e cila ka bindje dhe gjithherë largohu asaj të cilën nuk është e vërtet apo ka dyshim. Sot na i shohim njerëzit nga pakujdesia, bile as nuk mërziten, bile as nuk pyesin se ka ka ardhur kjo ushqim, ka vjen kjo ushqim, ku prodhohet kjo ushqim. Edhe çështjet që i shohim halal haram, të duhet të jemi të kujdesshëm. Vallahi po ja u cekin një rast ndoshta pak i çuditshëm, po më tregon një shok që e ka pas në fëmi tash të vogël, edhe thot jam që ditë hoqë. Kum shkuja, kum bo analizat fëmi i vogël, divje të gjithë, edhe thot është alergji prej indirës derit, e stakfurullah. Fëmija i vogël, divje të gjithë, alergji prej indirës derit, po thot në asë konsumën e mërët deraj të bohaj gara me neva. O thot, kështu po del analiza, po qish, po thot gjithdo smaki që jep një fëmive, e gjithdo qipse, gjithdo sejnë që si kërejt ka një ndirë deri. Jo, duhet jemi të kujdeshëm, duhet të shikojna këtë qështës, janë për qështjet fesë, shikoni pra qysh kanë qenë parët tonë. Shembulli tjetër, e kemi Omer ibn Abdulazizin, Allah qofti kënaqur me ta, i cili ka qenë prej pritësve të drejtë besimtarëve.
Një dit, ja prun disa hurma, që ishte halife udhëheqës prej Jordani, hurma të freskëta, hurma të mira, taze. Edhe i tha, me çka mi keni prun këta hurma, me çka i keni bartë? Thot, i kena bartë me post, posta ka qenë atëherë me kafsh, dhe më thonë me postën e kafshëve. Thot, merri këto hurma edhe sheti, edhe parët e këtyre hurmave ja bleni ushqim kafshës. Pro shikone, si ka qenë i kujdesshëm Omer ibn Abdulazizi, Allahu e më shiroft, Allahu qoft i knaqër me ta duke e rujt buxhetin në shtetit e ti. Pro merri këto hurma, edhe pse janë dhurat i kini prunë për muë, mirë po i ka bartë posta kafsha, shitni edhe parët e këtyre hurmave i bleni ushqim për kafshën. A i keni pasë dhe shfar Mercedes, a shfar kere kanë u dhejtë sa tonë? Se s'kam qef me ingë si tema mirë, po ta folmi realitetin. A i keni pasë sa shpenzimet edhe sa hargjimet i bajnë u dhejtë sa tonë në hargjimin e naftës edhe të darkave dhe të vizitave luksoze duke shku në për venet të ndryshme? A nuk o kjo mokat? A nuk o kjo që e dëmton shtetin edhe e dëmton popullin? Omer ibn Abdulazizi, pra e ndëgjutë. Let jetë shembol, halife i besimtarve, vetëm kur kanë dëgju që hurmat që ja kanë pru ati, i kanë pru me post, e cilë akone ka bajt ushqimin nga shteti, thot shiti edhe paret i blenë një ushqim për këtë kafsh. Nëse na vërtet, kështu i jemi të devotshëm edhe në këtë qështje, ndryshe kam e qenë gjendja jonë. Shembol tjetër e kemi ibn Jomerin, Allah qofti knaqër me ta. Një dit i thot dikush, thot, o Abdullah ibn Omer, për të puta jap, një lëjushimi që është me ta tret, bukën. Thot, vallaj, ti po më fol për këtë ushqim, po thot, une që 14 muaj, apo 15 muaj nuk jam ngopë. Nuk jam ngimë ushqim, se nuk kam nevoj për këtë. Thot, i kum gjetë, une njerëzit, jam taku me njerëzit, e më hershëm, të cilët ma shumë kanë ne të uritur se sa të ngopër. Pro nuk kam une nevoj për këtë ushqim. Ta shë është bërë të lashe, kjo është bërë problem, shëndeti shumë, po duhet edhe me konsumu ushqime që me tret ushqimin, apo me bërë ushtrime, ndërsa të parë tonë, këtë nuk e kanë pas nevoj për shkak se ma shumë kanë ne të uritur se sa të ngopër. Nuk do të thot kjo që na me një të uritur. Nuk do të thot që na mos të hajmë, mos të pi, mos të ngopemi. Tash, inshallah, do t'i cekim disa çështje që ka të bëjë disa rregulla me devotshmërinë, se si na duhet ta kuptojna vërtet devotshmërinë. Edhe ta dina vërtet se çka don të thot me qeni i devotshëm. Mirë, po këtë janë shembuj që neve vërtet na zgjojnë nga xhumi. Vërtet i ringjallin zemrat tona dhe gjithherë kur dojmë me bëndë një gabim, do një lëshem, do një të prim, atëherë me pas frikë Allah në zaujgjel edhe vërtet më bo minë njëherë i devotshëm. Shembull tjetër e kemi në çështjen e fetvas. Ibn Mubarekin, Allah më shëroft, e ka pyet dikush një pyetje. Thot, o Ibn Mubarek, apo Abdullah Ibn Mubarekin. Thot, nëse unë jam të gjujtë, kjo është devotshmëria në fetva, në dhënien e përgjigjeve. Thotë, nëse unë jam të gjujt një gjah, edhe ai gjahu ka ra në tokën e filanit, në tokën e dikuj, a më lejohet unë me shku me mor atë gjahin? Dalët Ibn Mubareki, Allah më shërofte dhe thotë, nuk e di. Pastaj e pyet Imam Ahmetin, thotë, çka thua o Imam Ahmet për këtë çështje? Edhe Imam Ahmeti, Allahu e më shërof, thët, po më duko që shumë precize. Asone, nuk e di. Prej devotshmëris, është me thonë, nuk e di. Më kujtohët, duke prezentue, duke mësue suninin e Tirmidhijit në gjamin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, nga djetari njëri hadithit Abdul Muhsin el-Abad. Pasi që e kryke shpjegimi në haditheve në fund kishte përgjigje, pyetje edhe përgjigje. Ajo që nuk e kom harru, dhe më ka pëlqi mas shumë ti të aj dietar, që plët për pyetjeve kure pyetjen, thëjke, la e dri,
nuk e di. A din sa modest? A din e sa thjesht dietar, krejt para talibe, studentat, hadithit. Ndoshta shumë micën e rastave. La e dri, nuk e di. Kjo prej devoçmëris. Une po kam frikë se na ndoshta nga marja, apo na hipe dhe me ndemalsia, apo po tutmi se po poshtrumi para dikuje dhe gjdo sen po thujna e di. Gjdo sen po mundomi me bo analiza që ndoshta as nuk na përkasin ata neve. Pra prej devoçmëris është më mësue, qoftë hoqë, qovë djetarë, qovë gjematë, ata që nuk e din me thonë, nuk e di. Por ata edhe ima Maliku, njerëzit kanë bo 100 kilometra nga vendet e ndryshme, nga Afrika, Kanarë, Medine, edhe me pytje, edhe me shku të veni e tirëm ju të ragu se kështu ka thonë ima Maliku, qka shumicën e këtyre pytjeve ima Maliku nuk përgjigjet. O ima Maliku, na kena ardhë prej veneve të larkta, qindra mira kilometra, poplin njerëzit atje presin përgjigje. Thot thuaj, qysh po të thamë, imam Maliku ka thonë nuk e di këta. Një dit një hoq, Othman el Khamisi, Allahu e ruajt, është i njohur edhe isha duke për silë, ja lexoj dikush një pyetje dhe i tha, o dietar hoxhë nderuar, që 2 vjet ta kumbon një pyetje, jam të prit përgjigjen. Edhe ardha ti me lexu. Edhe pyetja ishte, çka thuhet për bitcoinat? Po valla, edhe hoxha, shehi, që se tha, vallahi ti kanë të prit që 2 vjet këtë pyetje, përgjigjen, one nuk e di se çka janë këta. Shumë thjesht. Nuk e di tha se çka janë këta. Pra shikoni, çdo sen na me thonë po dina, çka se dina, nuk e dina. Allah na i mësof me ditë edhe që nuk e dina. Pra shikoni, se sa të kujdesshëm kanë qenë dietarët tonë dhe janë në fetfa, në pyetje përgjigje të cilat nuk i din, Allahu na i shtof dijen. Ku të flasim në këtë çështje, në këtë temë, se ka shenjë bujtë të shumë të vllaznitën të shumë. A bjen ndesh devoçmëria me të mirat dhuntit që Allah za o gjelë ti ka dhurue? Se ka mund si njëri më ka një pasër edhe thot për mirë pasuria mua, më dëmëtën mua në devoçmëri? Ka mund si që njëri të vishet me teshat të bukura dhe thot mua më pengon kjo devoçmëri? Ka mund si që aj me pas një kerë luksës edhe me thonë unas, mu i më koni devoqëm edhe pse e kam këtë veturë e kështu me radhë, këtë gjeshtje nga tregon për nga meri sallallahu aleyhi wasallem. Thëtë Muhammed a.s. La ba'se bil gina alimenit të ka. Thëtë nuk është problem, nuk o të lashe, thëtë nëse ke pasuri, po je i devoqëm. Apo nuk të bën dam pasuria nëse je i devoqëm. Që kjo do në të thot që besimtari mund të jetë i pasër dhe mund të jetë i devotshëm. Por ata ka pas nga dietarët tonë të cilët kanë qenë të njohur nga selefi edhe kanë qenë të pasër. Shemull Said ibn Musaib, Allah më shëroft, e ka pas për fatësinë e vajt, kështu thuhet, pra biznisin e vajt, vetëm ai e ka pas këtë për fatësi. Dhe është i njohur që thanjet e tia mësohën edhe ledzohën të Said ibn Musaibit, pra ka qeni i pasur. Po ashtu Sufjan e Thauri, tregojnë se edhe për ata ka qeni shumë i pasur. Bile thot, po mos ta kisha këtë pasuri, do t'i shabo shami me mifshi hund. Apo shami që dikush muë me mifshi hund, logarete. Pro ka të regu se elhamdulillah, kër i thënë po ka, apo mund është, më konë kështu i devoqëm, thotë elhamdulillah, ma mirë kështu, se sa me morë mindilin, edhe me shkua dhe me shtrinje para pushtetarve. Kjo thotë elhamdulillah, ma ka rujtë autoritetin, për shkak se në të kaluarën, ka pas djetarë që shumë kanë qenë të devoqëm, kanë qenë shumë të njërë edhe besimtarë. Mirë po suni kanë përballu disa sprovave, që janë shku dhe kanë kërkue duke hinë palatët e mbretërve dhe pastaj
momentin që e kanë shtri dorën, Allah në ruajt, ju ka hup autoriteti dhe njerëzit mu asë nuk i kanë shikue. Allah në fërcoft. Pra, nuk është penges që besimtare që ishtë dhe Muhammed e Lissanam nuk ka dëm në pasuri për deri sa besimtari ashtën i devatëshëm. Dhe këtu janë shembuj që ka pas nga djetarët tanë të cilët kanë qenë të devatëshëm, bile ka pas të atil djetar, besimtar të ndëruar që kur ka nejtë mesin e njerëzve, ndështë të skimujtë edhe me dalu sa në shumë i devatëshëm. Ka qesh, ka bo hajgare, ka folë muhabet normal. Mirë po thotë natën, mu pas vetmua me ta, ekipaje, apo kur ka qeni vetmu, duke qajtë, edhe duke ju friksu Allah të zëvëgjel, si kurse me pas mbi tër botën. E kjo devoqëmëria më e vërtet. Na nëse e arrina që të gratë, që të jemi devoqëm kër jemi në vetmi, se si cili ka mundësi që na me shfa qatë devoqëmërin para njerëzve, me shfa sinceritetin që jemi të sinqert, jemi të mirë, e kemi thikë Allah në zogjel. Mirë po, a jemi qashtu edhe kër jemi në vetmi? Një shembol shumë interesant. Ibn Munkediri, që ka qenë një apet parve, prej se lefit sot, banorët e Medinës, ju lutën Allah të zaujgjel, falen namaz për shi, dhe nuk ra shi. Allah të zaujgjel nuk ju përgjith. Ka arthët një njeri, edhe për para, o ju gjemotin ndëruar, gjatë natës kanë qëndruar njërzit në gjami, o ka në zakon, kanë lepzu Kur'an, kanë boj badet, kanë mordije, të dhohën e isha në gjami. Ka një njeri natën, i pa një orë, është falë edhe i ka ngritë dorë duke o lutë duke thonë o Allah. Banorët e Medinës kërkuan shi, nuk ora shi, nuk ju përgjigje. One të lutëm Allah, dhe ju betu Allah të zëvajgjel që Allahu me zbrit shi. Ka arë edhe natën e dytë, ka arë edhe natën e tretë, vetëm se rejtë fillun edhe filloj me ra shi. Allah zëvajgjel ju përgjigjë. Edhe thët i këmë shku e mbrapa me shikue se ku shasht ki njeri. Deri sa e gjeta edhe e pash ishte këpucëtar. Njërë që i regullon këpucët, këndragji. Thët edhe u që dita. Edhe pëmë thët, pse ki arte onë? Edhe u gëzu, se e njef kërë kësha shqip një mund këdiri. Thët ti ishe aji cili natën erdhe dhe ju lutë Allah të zogjel, tha kur i ku më thonë kështu, është brolav, edhe po më thotë, për qka jetë më folë? Qka keti me mu? Pse po më përmenë këtë? Tha sa që u friksova për ti, edhe i ka. Natën e katërt e ku më pritë, mos për vjenë nuk erdhe. Ku më shku të shpije e ti, me shiku se ku ashtë, dhe të ka ndalë një grue plak, edhe po thotë, qka i bone? Prej ati momenti, sa më në shpi? Ka morë teshat, edhe ka dalë, është prëngull. Kjo do në të thotë, që në momentin, kur aj e ka kuptu sa është i devotëshëm, dhe Allah Zawajel, i përgjigjet në lutje, i përgjigjet në dua, nuk ka dashë që me dit njerëzit, po mirë, nëse ne e valazë o gjelë, ne e pranon lutjet. Edhe është i njohër që dikuj që Allazë o gjelë i e pranon lutjen. Mu shfaq para njerëzve dhe me thonë, alhamdulillah, njerëzit me armët thonë, apo lutësh për muë. A për kondër, jemi nga ata të cilët nëse dim që Allazë o gjelë i pranon lutjet tona, edhe jemi të devëqëm nuk dojna që me dit njerëzit, pro kjo kulminacioni i devoqëmëris, nga ki besimtar, i cilin mesin e njerëzve, në pamin e njerëzve, ka qeni thjesht, mirë po kër ju ka lutë Allah të zogjel, Allah zogjel ja ka pranu doanë, dhe në momentin që e ka kuptu, që njerëzit tash po e din, sa Allah zogjel ja pranën lutjen, dhe ashtë i devoqëm, ik, nuk rinë mesin e njerëzve, për atë, edhe nëse njerëzit të lavdrojnë për një punë që e ki të mirë, që vërtet e banë me devotshmëri, edhe nëse të lavdrojnë,
Momentin që nuk nin vete, një mërzi. Duke thonë, o Zot, unë e kam frikë se si jam ashtu. O Zot, unë e kam frikë se nuk më pranon. Atë që thëjnë këto. O Zot, unë e kam frikë që ti do të më poshtrosh për këtë që këta muhe më lavdrojnë. Momentin që nuk e kemi që ta në zemra tona, kjo problem se sot dhe vëqëmëri e vërtet. A më në momentin që kjo neve mini herë në godet, kjo frikë, kur kena dhe prat mira, dhe njerëzit i përmenin, dhe na, e kena frikë Allah në Zogjel, dhe nuk dhejna mu shfaq, edhe nëse njerëzit i shfaqin pun që i ke, fundja, e dhejna shpërblimin Allah të Zogjel. Kjo që sinojnë, jetojnë për Allah në Zogjel. Allah thëtë në Koran, kul inna salati, wa nusuki, wa mahjaje, wa mamati, lillahi rabbil alamin, thuaj namazi im, sadakaja ime, lëmosha ime, kurbanin, janë vetëm për Allah në Zogjel. Pra nëse vërtet e kina kuptu që na duhet me jetue, vetëm për Allah në Zogjel, nuk kam e pas të lashe që veprat tona me qenë sinqerta dhe të devoqme vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Amë në momentin që na këtë nuk i kena kuptu dhe dëshirojna që mu shfaq para njerëzve, apo mu lavdru para njerëzve për veprat tona të mira të cilat i bajnë, Allah azza wa jall ka me nëj largue bereqetin. Allah azza wa jall ka me nëj largue suksesin. Allah në ruajt. Allah në përmisof të gjithve. Hadith tjetër, thotë Muhammed a.s. Menit të këllah dhe khalil gjenë. Thotë a i cili, që këto janë disa hadithe që ka të bëjmë me devoqëmërin. Thotë a i cili është i devoqëm, e ka frikë Allah në zëvëgjelë, Allahu ka me shti në gjennet. Kjo një prej dobive që e ka devoqëmëria. Pra a i cili thotë është i devoqëm, Allah azza wa jall ka meshtije në xhenet, jen an fiha wala yabas. Ati thot ka me qenë i begatu, i lumtur dhe nuk ka me qenë i pa lumtur. Ka një hadith tjetër thot Muhammed se njerëzit të cilët kanë pas vështërsi ti dunjo janë lodh duke adhuruar Allahun azza wa jall. Jan raskapit duke e adhuruar Allahun Azza wa Xal dhe duke respektue urdhrat e Allahut Azza wa Xal. Në muajin Ramazan është lodhje, a on çashtu? Lodhje, këtë bëjnë për Allahun Azza wa Xal. Ashtu më fal, ashtu më dhon sadaka, ashtu më arrit rrezkin halal, më rujt shikimin, më rujt nga fjalë e keqe, nga mendimet e këqija. Këto këtë janë vepra të vështira që njërin e lodhin dhe duhet me lodh. Edhe Allah Azza wa Xal këto njerëzi i merë edhe vetëm pak i zhit, ishtin gjenet. Sikur atu i në pak edhe i në zje, kështu ka në hadi. Dhe i thot, a kini po ju ndo një herë ndo një vështërsi një jetën e juve? Përgjigja e bandorve gjenetit, a di cëla është, kur? Pra na për një ditë ma agjerim lodhmi, tu falë të ravijen, lodhmi, të fitur rëskun halal, lodhmi, të rujt qikimin, lodhmi, të sëmur duke bësabër, lodhmi. Pra, sa është jeta? Me vite, sprovat të ndryshme, dhimbje të ndryshme, të lashe të ndryshme dhe të shumëta, mi morë mi shkrujt, smujna, shumë janë. Momentin që vetëm një zhitje, në gjenet, dhe Allah Azza wa Xal nxjerr thot, a keni pa e vështërsi në jetën juve? Çela përgjigjja? Kur ja rab. Largohet dhimbja. Njerëzit e kundërta, të cilët nuk e kanë adhuruar Allahun Azza wa Xal. Nuk janë lodh duke adhuruar Allahun Azza wa Xal. Smërzitet pa agjëruar. Është normale për ta, me hangër tash, me pi apo më fal. Jo. Apo me fitur rizkun halal, apo me rujt shikimin, apo me rujt gjuhën e ti nga fjalë të këqija, e kështu me radhë. Allah Azza wa Xal i merë edhe vetëm pak i zhit, i fut në gjehenem. Dhe ju thot, a kini pa ju në herë knatësi? A i një knaqë ju në herë në dunjo? Përgjigje atin me dirë se në ashtë, kur ja radhë? Kur si në knaqë? Edhe pësa ata logaritin vetën se janë të knaqë. Mirë për në momentin që Allah Azza wa Xal vetëm një herë ti zhit
edhe pastaj ti nxjerr nga xhenemi, përgjigjja ti vështën kur nuk kena pas knatësinë e jetën që kena jetue. Allahu na mësoft që të jemi prej atinve që inshallah Allah azza wa xhel na begaton, na fut në xhenet që mo aty nuk ka vdekje, ka vetëm jetë. Teshat nuk vjetrohen dhe ai cili është i ri dhe të gjithë janë të ri nuk bëhen pleq. Pra në xhenet s'ka vdekje. Për atë pasi që besimtarët të futin në xhenet dhe jo besimtarët në xhenem, Allah azza wa xhel vdekjen e bën formën e një dashi, edhe thirr një thirrësot. Apo e shihni këtë çka ka këtu po? Edhe thotë kjo është vdekje. Pasi që e presin këtë dashin, thotë kjo është vdekja, tash ju banor të xhenetit më nuk keni vdekje. Keni me qenë për gjithmonë. Dhe ju banor e xhenemit s'ka më vdekje. Keni me qenë për gjithmonë. Kjo mërzia më e vështirë. Kjo gjendja më e rënd kur Allahu Azza wa Xal banorve të zjarrit të xhenemit ju thosë khuludun. Keni me qenë për gjithmonë. Na'udhu billah. Allah na ruajt. Allah na bëf për atënve të selet janë nanësë djaft. Khuludun, kini me qenë për gjithmonë gjennet dhe kur mos keni me, s'keni me vdek. Kur mos keni me bua e pleq, te esha juve kur s'ka mu vje, vjetruve. Të gjithë kanë me qenë të reja, po ashtu edhe kini me qenë në një zemër të një njeriu një në devoqëmëri. S'ka gjelëzi, s'ka haset, s'ka mendimet fëqia. Pra, kështu janë banor të gjenetit. E para, limenit të ka. A i cili e ka frikë Allah në zogjel. Ka me hije, në gjenet. Jeton për gjithmonë dhe nuk vdes. Begatohet, është i lumëtër dhe s'ka ati pa lumëtëri. Allah në mësoft që të jemi kreatin dhe jarëp. Thët Muhammed Sanam, kërë mulmeru të kua, thët ndërshmëria, e besimtarit është në devotshmëria. Pra nëse dënë me qenë i ndershëm, duho është të jesh i devotshëm. Kështu thot për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, thot, kërë mulmer të kuahu, thot ndershmëria e besimtarit është devotshmëria, kurse burnia, burëria e ti është mendja e ti. U hase buhu, khulukuhu, ndërsa priardhja e ti është në sjellja e ti. Se ka mundësi dikush vetën e ti me dallue se e ka një priardhje të njërë. Jo, thot, ata që njërin e ngrit dhe e ban të lartë, priardhjen e ti ashtën sjellja. Dhe na kemi shembull plot të Muhammed Salam që Bilali nuk ka qenë arab, mirë po ka qenë muezini pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bilalin kush e ka ngrit? Devotshmëria, imani, besimi në Allahun Azza wa Xal. Ndërsa Abu Jahli ka qenë nga kokat, kërarët e Kurajshve, Allah Azza wa Xal e ka poshtru. Edhe pse e kishte fisin e njohur, edhe pse e kishte prejardhën e njohur, nuk i bëri dobi, se nuk ishte robi Allahut Azza wa Xal. Nuk ishte i devotshëm. Si nënshtru besimit Allahut Azza wa Xal, dhe Allah Azza wa Xal e poshtroi, po ma shumë edhe Abu Lehebin, i cili ishte axha i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe përfundimin e ka pas shumë të mërshëm, edhe të keq Abu Lehebi, i cili ishte armiku më i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A dini si ka qenë përfundimi i tij pasi që ka vdekë Abu Lehebi? Aq shumë që është frikë gjenozja e tij dhe i ka ardhë era, s'kan mujt me hi edhe me nëzirë nga dhoma ku ka qenë. E kanë lidhë me një krapës të nëjë thëjnë gjatë, edhe e kanë grejë edhe e kanë gjujtë. Kush e bërë që tjetë kështu i poshtruar? Pra me ndemosia, jenë në shtrimin dhe Allahut Azza wa Xal për kunder Bilalit, e plot sahabëve tjerë të cilët migruan vetëm për hirtë Allahut Azza wa Xal, pra besimtari, gjithëherë ku tjeti devotshëm, Allah Azza wa Xal ka me bue të ndershëm. Po ashtu, edhe ai cili është i sjellshëm, edhe nëse nuk e ka priardhjen e njohur, Allahu Azza wa Xal ka me ngrit. Po ashtu, edhe ai cili e ka mendjen e shëndosh,
e ka burnin, se njëri me mendje mëndon. Pra i cili mëndon mirë, dhe nuk ngutët, dhe është i menqër, është edhe burë. Dërsa i cili, mendjen nuk e ka mirë, apo nuk është i kujdesshëm. Ai, ka me bo probleme, ka me bo telashe, e prish sjelljen, e prish edukatën, Allah në i mësoft, që mi pasë mend të shëndosha, ja Rab. Thot Muhamedi a.s. prej çështjeve kur fol për devotshmërin, thot inna dunya hulwa, thot kjo dunja është e ambël. Askush se mohon se të gjithë lakmina në dunja, thot kjo dunja është e ambël, edhe është e gjelbërt. A bëshini tash stinën e pranverës? Sa bukur, fushat, livadhet, është e kandshme për sirin. Qashtu thot është e dunjaja. Fët të ku dunja, vët të ku njësa, thët keni kujdes dunjan, edhe keni kujdes fitnën e grave. Për shka këthot se, qështja e parë që Allah Zogjel i ka sprëvu beni Israelet, ishin në gra, u sprëvu në gra, e prishën moralin e tinve, e prishën moralin e grave, dhe u sprëvu me ta, dhe Allahu Azza wa Jall i poshtroj dhe i dështoj. Fëtë të kun nisa, fëtë të kun dunja, Allahu Azza wa Jall të regon, dhe duhet adim, se dunjaja vërtet ashten e ambël, ashten e këndshme, si kursa e pranvera, gjelbrimin që na e shumi, dhe Allahu Azza wa Jall na ka bërë neve më këmbës, zavendës na ka bërë në këtë dunjo. Pra njëre në ka dalu prej të gjitha krijesave, thot fët të ku dunje o të ku nisa, keni kujdes dunjan dhe keni kujdes fitnën e grave, se sprova e parë të ben Israelit ishte sprova e grave. Pra që e këthemini, Allah me shëroft, kur flet për këtë hadith, thot i shomin na sot sësi, armiq të islamit janë pozicionu në qështjen e gruas, duke fol vetëm për gruan, sa që jetën dojnë me boj si kur se kafshët, duke ja hek mbulesen, duke përzi me burra, duke punu e bashk, sa që mos me mbet ajo si grue, vetëm pa mja e saj, mu argëtu me ta, apo mjetu si kur se kafshët. Kjo prasat është duke në ndodh, që nuk duhet me në ndodh, e posa qërisht besimtare që duhet të jenë të kujdeshëm. Kështu pra dojnë me në sprëvue në gra. Si ka mundësi, fëmija 11 vjeç, mi thonë shkollë, ta është ti, e kije London, pa tjetër duesh, me kap një shoqe tane, edhe bashkë me këci me ta. Me ledha tu, më falni, Allah në rujtë. Dhe me thonë, këtë moment, mi aprish, mi një herë më rallin. Kjo porosia, që nga ka thonë Muhamedi a.s. fët të kun nisa, keni kujdes provën e grave. Pra, armiqët e islamit mas shumë ti që tash janë duke i sprëvu besimtarët në qështjen e grave, duke e prish moralin, duke e prish, pra, a ka logaritme që nga tash e pom, tek në atje, mbulesa apo simboli mbulesës, logaritës si kurse pirja alkoholit apo a revolja me morë në shkollë. Logarite, ku ka arritë se qka dojnë me bo për mbulesën, apo qish janë kunder mbulesës, e logaritin si kurse me pas revole, apo si kurse me pi alkohol rëzik, kështo është mbulesa, të ta, se vetëm mi largu e vajzat edhe gjinin femrore nga mbulesa, Allahu na ruajt, Allahu na përmisoft, për ata, kjo porosia, që Muhamedi a.s. neve në ka porosit keni kujdes dunjan dhe keni kujdes provën e grave. Allah thot në Kur'an, inë në ekra me komin dhe Allah e të kakum, thot a i cili ashtë maj devotëshëm të ju, a i cili ashtën maj ndërshëm. Pra, njëri ju nuk ka mundësi që ma rritë ndërshmërin, autoritetin, sildjen e mirë, suksesin në jetin e ti, vetëm duke qenë i devotëshëm. Vetëm duke pas frikë Allah në Zogjel. Vërtet na jena duke jetue në sprova të ndryshme. E shomi tash qështja e internetit, qështja e telefonit,
çështja e rrjeteve sociale të shumta që sidomos është provuar rinia jon edhe nga ana gjinia maskullore edhe gjinia femërore që shumë vështirë është më kanë i devotshëm. Shumë problem dhe vështirë është më kanë i devotshëm duke e pa se çka kemi para veti. Mirë po, nëse dojna që vërtet me pa sukses, atëherë t'jemi për atinve që e kena frikë Allah në Zogjel, ato të mira, begati që Allah Zogjel ne i ka dhuruë, mos t'i shfridzojna, vetëm në hajrë, vetëm në të mira, se djetari i cili e ka shkrujt këtë liber, apo i ka bo këto këshila, i bjen edhe disa shembuj praktika se si besimtari duhet të arun vetën e ti që të jetë i devotshëm. Shembull thot, kujdes para televizorit. Edhe mashallah tash që kena bo televizorat e mëdhaj, sa gjisma e dhomës. Kujdes para telefonit. Kujdes para kompjuterit. Duke shiku atë që Allah Zawajel ne i ka ndalu. Kjo pjesë e devotshmërisë. Se në momentin që e shikon, atë që Allah Zawajel e ka ndalu edhe në saunë të telefon, edhe në saunë të televizor, edhe nëse duke i shiku lajmën. Kjo ndikon me njëherë në zemër, ndikon me njëherë në shpirt, ndikon me njëherë mendje, pra e lodh shpirtin, e lodh mendjen, e ngarkon mendjen, e lodh trupin. Kështu pra na, çështja thot, të keni të kujdesshëm duke shikue televizorin, duke shikue kompjuterin, duke shikue telefonin. Po ashtë thot, keni kujdes duke shkua edhe në për shumë tregje. Një prej edhe shkaqeve që na dëpsohet shumë imani. Apo edhe nëse jemi devotshëm, kipa me nejtë në gjami, alhamdulillah, duke lexu Kur'an, duke nejtë me njerëzit mirë, apo në familje duke bisedue, biseda të mira, alhamdulillah, imani është mirë. Momentin që dalmi dikun tregje, po sa qërisht, tregjet më dhoja, a nuk e keni vrejtë se qysh fillon me ra imani? A nuk e keni vrejtë se qysh fillon qdo sen më bo, njojnë që mo, asë shikimin se runë, edhe me dash me rujtë më bo, qdo sen njojnë, vetëm kur dilë shpijat i venit, qudi është se qysh lodhët shpirti, zemra edhe trupi. Këtu janë pra që duhet jemi të kujdesshëm, mos shkojnë në ato vene vetëm nësa është e nevojshme, dhe duke mos e humbë kohën shumë, atë nevojët e cilat i kemi, se kështu ati e pak, pastaj bohët shumë, edhe kështu zemra nxihet, mbulohet me mëkate, Allahu na përmirësoft të gjithëve. Po ashtu, çështja tjetër thot praktik që më bën devotshmëri, thot mos më përgoju, mos më bart fjalë. Për atë për një dietar të regohet, thot e ka bën jetë, gjdo kanë që ta përmene me dhonë sadako. Për keq, kur të folë për ta. Fol jep, problem. Hargjohen ketë, logaritë e sesana sa folë mi fjalë të panevojshme. Sa folë mi fjalë duke i përgëju dhe duke i bartë fjalë të njerëzve. Kjo, prej devoqëmëri që t'jeni të kujdeshëm duke mos përgëju, duke mos bartë fjalë, duke mos shiku, atë që Allah Zawajel e ka ndalu, po ashtu duke të qenit i kujdeshëm në ushqimin halal dhe duke u largun nga harami këtë pjesë që Allah Zawajel të jetës i ka bohe praktik që na, inshallah, të jemi të devotshëm dhe të kemi frikë Allahun Azawajel, inshallah me kaq, po e përfundojmë duke lutë Allahun Azawajel që Allahu të na japë suksesin, të na bëjë të devotshëm posaçërisht në këtë muaj të begat, se nëse gjatë muajit Ramazanit nuk përmirësohemi, nëse gjatë muajit Ramazanit zemrat tonat nuk zbuten dhe nuk bëhen të devotshëm, wallahi mos presni se pas Ramazanit kemi na ndodhur kjo tek na. Kjo është pra shansa që Allah Zawajel vërtet e ka bërë këtë muaj që të jemi edhe të devotshëm dhe ta kemi frikë Allah në Zawajel. E kuli ka u li hadha, astagfirullah li u lekum, Allahu ju shpërblet.